shkruan Sadrira Mabaja. Historia politike e Europës ka prova dhe dëshmon se komponenti me peshë në përcaktimin e fituesit në garat zgjedhore në demokracitë liberale është kauza e drejtë e luftës. Raportet e Lirisë dhe të drejtës nuk janë kauzale, por finale, teologjike. Liria nuk është shkas, por qëllimi e objektivi i së drejtës respektivisht detyra e saj. Këtë fenomen duket se kishin kuptuar më mirë studentët e shkëlqyeshëm të filozofisë së Universitetit të Prishtinës, që bonin jetë aktive politike në kuadër të LPK-s në vitet 90-ta. Afrim Zhitia, Fadil Vata, Beadin Hallaqi, ndërkaq nuk kishin arritur ta kapnin drejtuesit e LDK-s që u kishin hoti, do t'i cilësoj më pas, jo më pak se për altar. Varshmëria mes Lirisë dhe të drejtës parashtron bazamentin e çështjes se ku është kufiri i së drejtës për liri, respektivisht e drejta për realizimin e lirisë dhe ku merrfundet drejta e autoritetit legjitim kur ai autoriteti shmanget të drejtës për luftën që imponon kauza për liri. Kauza që frymzoi titanët e UÇK-s, çlirimi i Kosovës, ishte e shenjtë. Ajo mbronte në vete edhe kauzën për bashkim kombëtar. Ushtarët e Lirisë ishin rreshtuar drejt në luftën për liri dhe bashkim. Ata e ndjenin ato që njëri nga frymëzuesit e tyre do ta formulonte qartë disa vite më vonë. Asnjë doktrin, asnjë manipulim apo tregti politike, asnjë trysni shtetësh apo organizmash ndërkombëtar nuk mund ta pengojnë kombin shqiptar të kryej atë që të gjithë kombet e tjera të Europës plotësisht apo gati plotësisht e kanë kryer bashkimin e tyre. Kjo kauzë drejt do të zërë vendin meritor në preambulën e kushtetutës së Shqipërisë politike, që do të miratohet edhe nga Komisioni i Venecias si vlerë dhe drejt legjitime. Por keq përdorimi i kësaj kauze nga komplotistët që ushtruan një lloj puçi brenda LPK-UÇK-s 98 në njërën anë dhe lufta speciale që drejtoi Serbia, sidomos gjatë dekadës sa ushtroi apartheid, në anën tjetër, tokë me shpërlarjen e trurit të një pjese të mirë të qytetarëve përmes piramidës vetmashtruese LDK-s, bëri që ata që përfaqësonin kauzën e Lirisë ta humnin garën për pushtet në kohë paqeje. Republika Federale e Gjermanisë është një shtet kushtetues republikan demokratik dhe social. Kështu përcaktohet taksativisht në ligjin themelor. E para dhe më e rëndësishmja kjo do të thotë gjithçka që bëjnë autoritetet shtetërore në Gjermani, në shtetin e së drejtës, është e lidhur me ligj, përjashtohet arbitrariteti shtetëror. Një tipar kryesor i sundimit të ligjit është ndarja e pushteteve, veçanërisht pavarësia e gjykatave. Si funksionoi në këtë rrafsh të idealit politik Republika e Kosovës, sidomos pas 17 shkurtit 2008, përgjigjet veçeveç për akcilën fush do të ishin dëshpëruese. Shndërimi i qeverisjes në regjime, me këtë edhe mërgimi i drejtësisë nga Pallati i Drejtësisë dhe i Lirisë nga Republika, nuk ishte si mos ta sillte në jetë një lëvizje të re politike, siç është lëvizja vetëvendosje. Pohimi i Kantit, bazuar në kuptimin logjik të kauzalitetit për të qenë në gjendje të pajtojë supozimin e një kauzaliteti nga liria, me rezultatet e teorisë së përvojës, këtu u përmbys. Përvoja tmerrsisht e hidhur për shumicën e popullit, e shoqëruar me kapjen e shtetit në përputhje me interesat e regjimit miksit, shik LDK e kishte vënë në dyshim vet Lirin. Po sjell këtu një konkluz domethënse të miku tim e Minazemi rreth fenomenit aktual ndër ne. Kosova nuk ka problem me individ që nuk kanë marrë pjesë në luftë, por ka probleme ata që lavdin e luftës e veshën si pancir për të mbrojtur nga akuzat për hajni, korrupsion, zhvatje, për blerje arash të cilat u shndëruan autostrada, për privatizime kriminale të pronës publike, për gjunjëzimin e turpshëm të gigantit të quajtur Telekomi i Kosovës, për blerje tokash me mijëra hektar për një grusht që Sharak Lekësh, për zhdukje të provave inkriminuese në dhomat e dëshmisë, për likuidime misterioze mafioze të pas luftës e të tjerë e të tjerë. Ky është abuzimi pastër me kauzën e Lirisë, me UÇK-n dhe kauzën për demokraci e shtetës së drejtës. Demokracia nuk është thjesht dhe vetëm një ideal i gjakuar. Ajo në esencë është një sistem qeverisës. Vetëm përmes demokracisë, shoqëritë mund të ndërtojnë besimin ndërshoqëror, për të cilin kanë nevojë. Rastet e luftrave, krizave të thella e ndeshtrashave natyrore, siç ishte lufta në Kosovë, pra lufta e UÇK-s së Vegjilist 98-99, a tërmeti i fundit në Durrës 2019 mobilizoi energjitë pozitive të kombit duke i dhënë shpirt qëndrese atij. Demokracitë aktive i shërojnë ndarjet e thella shoqërore përmes pjesëmarrjes integruese dhe dialogut. Ato i shërbejnë kauzës për të ruajtur besimin se barrat janë të ndara dhe të drejtat e të gjithë qytetarëve respektohen. Vetëm përmes demokracisë mediat e lira mund të përmbushin detyrën e tyre. Në sistemet autoritare ato dështojnë siç dështuan tek ne. Ato në mas të ndjeshme ishin shndëruar në armë të pushtetit dhe shërbenin për dezinformim të opinionit dhe coptim të shoqërisë në pjesë të primtuara e më lehtë të manipulueshme.
Të tilla për fat të keq, pjesa më e madhe janë edhe sot me që tokme ish pushtetarët edhe padronët e redaksive të shumta televizive, ende nuk e kanë kuptuar se më 14 shkurt ka marrë fund epoka e tyre. Udeshën gati 2 dekada që kauzës së Lirisë të shtohet kauza për demokraci e shtetës së drejtës që të përmbyset regjimi mikst e për shumë çka sui generis mes ish komplotistëve të UÇK-së dhe drejtuesve të piramidës së vetmashtrimit, që të ndodë revolucioni heshtur demokratik i 14 shkurtit 2021. Shmua edhe njëherë se forca më e madhe e shoqërisonë që ndronë të demokracia autentike që ajo aplikoj sërish për të korrigjuar vetveten. Sa më shpejt që të kuptohet drejt ky fenomen, aq më shpejt do të prosperojmë në funksionalizimin e Republikës dhe të rendit kushtetuese demokratik. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.